الله عز وجل ممير دن. Pyetja e cila vion thot, cili është më i preferuar, leximi Kurani shqip që të kuptojmë apo arabisht? Në rastin kur lexuesi nuk kupton gjuhën arabe, gjuhën e Kuranit. Kurse Kurani faktikisht ka ardh udhërrëfies dhe edukator. Pra cila është më e preferuar? A të lexojmë Kurani Kerimin në gjuhën arabe që nuk e kuptojmë apo të lexojmë komentin e Kurani Kerimit në gjuhën shqipe që e kuptojmë? Duhet të dim se Kurani Kerimi, leximi i fjalës Allahut Azza wa Jalla, është ibadet dhe adhurim, pa marrë parasysh se e kuptojmë apo nuk e kuptojmë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe na ka nxitur që të lexojmë fjalën Allahut Azza wa Jalla. Njërën nga hadithet thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot leximi i Kurani Kerimit për çdo harf shpërblesh një, e kjo një 10 fishohet. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk jam të thon elif lamim bashkarisht është një shkronjë. Po elifi një shkronjë, lami një shkronjë dhe mimi një shkronjë. Që me këtë hadithën kuptojnë se vetëm leximi i fjalës elif lamim kemi shpërblimin me 30 sevape. Pra kjo është shpërblimi që ka premtuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili lexon rrjedhshëm Kurani Kerimin është me melekët e nderuar, ndërsa ai i cili lexon dhe gjen vështirësi i difishohet shpërblimi. Dhe shumë hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që na tregojnë mbi adhurimin e leximit të Kurani Kerimit. Pra, vetëm leximi Kurani Kerimit në gjuhën arabe, në gjuhën që ka zbritën, është adhurim dhe afrim të Allahu subhanahu wa taala. Mirë, po njëjtën kohë kemi ajet që Allahu azza wa jalla na ka nxitë gjithashtu që të kuptojmë Kurani Kerimin, të jetojmë, të përpiqemi gjithashtu që të kuptojmë ajetet të cilët Allahu Azza wa Jalla i ka zbrit për qëllim të veprojmë me to. Thot Allahu Azza wa Jalla në Kurani Kerim, e fela i të debberun e lë Kur'ana, am ala kulubin e këfaluha, a nuk jam ka e studiojnë, ka e mendojnë, ka e kuptojnë Kurani Kerimin, apo vërtet i kanë të drinosur zemrët e tjera? Dhe Allahu Azza wa Jalla gjithashtu ja përkujton pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ne këta kena zbrit Kurani Kerimin për të marrë mësim, studime, për të marrë këshilla, ato të cilët e respektojnë logjikën apo mendjen e tyre. Nga këto ajete nënkuptohet se gjithashtu Kurani Kerimi nuk është vetëm libër i cili lexohet edhe braktiset, po është libër që lexohet, kuptohet dhe veprohet. Pra cila është më e preferuar? A të lexojmë në gjuhën arabe apo në gjuhën shqipe? Më e preferuar është që të lexojmë dhe në gjuhën arabe dhe të kuptojmë në gjuhën shqipe. Kjo është më e preferuar dhe kjo është qëllimi dhe synimi i Kurani Kerimit, që edhe të lexojmë, të bëjmë ibadet, të kuptojmë dhe të veprojmë.